sa më shumë këfor e uleks, aq më pak suverenitet. Pensionimi i këforit do të ishte e arritur e Kosovës, jo rritja e numrit dhe rikthimi i zbatimit fuqisë së tyre në teren. Rritja, fuqizimi, demokratizimi, konsolidimi institucioneve publike dhe të sigurisë Kosovës do të duhej të rezultante me zvoglimin e trupave të këforit dhe me reduktimin vetanak të ushtrimit kompetencave që ka këfori në bazë të rezolutës 1244 të Këshillit Sigurisë së OKB-s. Këto kompetenca janë njohur mbi institucionet e shtetit Kosovës edhe me kushtetutën tonë nenin 153. Kjo ka qenë proces i vazhdueshëm. Pra, institucionet e Kosovës janë konsoliduar e fuqizuar, ndërsa trupat e këforit janë reduktuar. Ndërsa Euleksi edhe kishte ristrukturuar veten duke mbetur në një numër simbolik të mentorimit, monitorimit dhe këshillimit. Por, pëndodh e kundër të tash. Mos harroni, sa më shumë këfor dhe Euleks, aq më pak suverenitet. Ne do të duhej që në këtë kohë të ishim dëshmitar të ristrukturimit të këforit për brenda. Ne do të duhej që në këtë kohë të marrim kompetenca nga këfori për policinë e Kosovës, e pse jo edhe për FSK-n. Më kujtohet kur në vitin 2019 promovonim idenë që FSK të merë përsi për ruajtjen e Film City-t, pra shtabit qendror të këforit në Prishtinë. Më kujtohet kur në vitin 2019 promovonim idenë që FSK të merë përsi për ruajtjen e manastirit dhe qanit, si fazë tranzitore për ta përcjell më pas në kompetencë të policisë së Kosovës. Këto iniciativa normalisht është dashur të marrin ku, por se tash 5 vjet më pas, gjendja është përkeqësuar në këtë dimension. Sa herë që gëzohemi që NATO ka sjell më shumë trupa në Kosovë, si nevoj për të zbrapsur kërcënimet të Serbisë apo grupeve paramilitare, duhet po ashtu t'ja kujtojmë vetës se kjo nënkupton më shumë kapacitet vendimarrës dhe zbatues për këforin. Kështu, vendimarrja dhe zbatimi nga ona e këforit mbeten jashtë institucioneve tona publike, pra si mandat që rrjedh nga rezoluta 1244 e KST OKB-s. Prandaj, është më pak suverenitet për shtetin tonë, dhe jo vetëm në veri, por në tërë territorin e Kosovës. Sepse mandati i këforit nuk është ndoar në rajonet caktuara në Kosovë, po përfshin një tërë territorin. Rrjedhimisht, rritja dhe rifuqizimi i këforit është zvoglimi i suverenitetit të Kosovës në total. E mos të flasim për Euleksin, që është dashur të mos rifuqizohet kurrë. Madje Euleks është dashur që të mbetet me vetëm 2-3 punonjës në total. Pra në vend që të arrinim së bashku me NATO-n që të bëjmë Kosovën shtet ku këfor nuk ka PDSS ose Property apo Persons with Designation of Special Status, po duket që këfori mund të shtojë listën e PDSS-it edhe në hapësira e objekteve tjera.